Ndalimi i urinimit thotë në vendin ku lahesh, a është veç në rast se uji është që nuk lëviz apo në çdo rast? Të faltë Allahu, po boje atje ku duhet bo. Zot na ruaj. Dijetarët diskutojnë për sa i përket pra vendeve ku lahesh në kohën tonë, që është vend i caktuar pra ku rrjedh uji, është me pllaka e tjerë. Dhe pra në bazë të asaj që flasin është se përderisa sigurohet që uji pra rrjedh dhe lahet pra papastërtia, atëherë disa prej tyre thonë nuk ka problem. Gjithsesi, bazuar në hadithin, pra është e urryer, është e urryer dhe mos me i hap portën vesveseve, pra se ndodh që pikon një vend në rrobë ose në trup dhe mund të hapet porta e vesveseve, pra është ujë apo është papastërti. Kështu që boje atje ku ka vendin dhe lahu ashtu siç ka hije.